Ja ku jemi në momentet e përcjelljes së muajit të Kur'anit famëlartë dhe po ashtu ja ku jemi duke pritur hanën e re të një muaji të ri, i cili na sjell me vete një festë të madhe, një ditë përkushtimi dhe gëzimi, një ditë të madhe adhurimi, bamirësie, bujarie dhe vëllazërie me njëri-tjetrin, që na afron përherë e ma shumë me Zotin e gjithësisë, ashtu siç edhe muaji Ramazan e bani një gja të tillë. Ja ku jemi duke e përcjellur Ramazanin, që teksa e mendoj, më vjen ndërmend takimi i dy dijetarëve të mëdhej nga koha e shkuar, që njëri i thoshte tjetrit, po ndahemi, i thoshte në mesin tonë nuk ka kurrë ndarje. As vdekja nuk na ndan. E përtejmja është përherë vendtakimi ynë. E kështu është edhe me Ramazanin, muajin e madhnushëm të Kur'anit, i cili së bashku me fjalën e Allahut Azza wa Jall e librin e tij, do të ndërmjetësojnë për gjithsecilin prej nesh, insha Allahu Teala, nesër në ditën e gjykimit. Ja ku jemi për të dëshmuar përherë e ma shumë aftësinë tonë për t'u vetëfrenuar atëherë kur duhet dhe për të vepruar atë që duhet kur dhe si duhet. Ja ku jemi për t'i dëshmuar njëri-tjetrit e mi të gjitha Zotit të gjithësisë se ne tashmë nëpërmjet muajit të madhnushëm të Ramazanit e kemi përqafuar dritën e Zotit dhe me të duam të ecim përpara duke ndryshuar rrugëtimet e gjithsecilit në këtë jetë të shkurtër. Ja ku jemi për t'i dëshmuar njëri-tjetrit se aftësia e besimtarit është ajo që i dëshmon atij mundësinë për të jetuar me dinjitet dhe krenari me dritën e Zotit dhe bekimet e Tij, për t'u ndarë një herë përgjithmonë nga bota e mjegullnajave, hirtësive, errësirave që në fakt e marrin njeriun drejt devijimit dhe shthurjes. Kaluam një muaj të begatë, plot mirësi dhe bekim. Kaluam një muaj në paqe totale me njëri-tjetrin, me natyrën, me jetën, me të gjithë përreth. E duam gjithashtu që edhe pas largimit të këtij muaji të begatë, jeta e jonë të vazhdojë në këtë ritëm, e përkushtimi ynë të vazhdojë në këtë ritëm dhe angazhimi ynë me fjalën e Zotit dhe leximin e kuptimin e praktikimin e saj të vazhdojë me këtë ritëm, për t'u dëshmuar përherë e ma shumë madhështia e Islamit në mesin tonë, për t'u dëshmuar përherë e ma shumë mundësia reale që njerëzit kanë që nëpërmjet fjalës së Zotit dhe fesë së Tij me jetu në dinjitet, në paqe dhe në harmoni me njëri-tjetrin, për t'u dëshmuar gjithsecili prej nesh si mëkëmbës real i Zotit Një. Ju përhajroj me rastin e Fitër Bajramit dhe ju dëshiroj çdo të mirë dhe bekim ju dhe familjeve tuaja, tokës tonë, qytetit tonë, mbarë shqiptarëve kudo që janë, botës mbarë, ymmetit islam në veçanti.